Ore, të bëj pyetje: çfarë mungon spitali i Lushnjës sot? Alkooli, Vigoni dhe këto dorezat, se ka dalë barsoleta atje. I thotë doktoresha infermieres: "Bjere një çikë alkoolin, pambukun me alkool!" Shikon infermierja, vjen vërdallë, s'ka alkool, o pinga! Po bjere, pra, shpejt! E lyen me ujë: kush ma ka lënë hapur alkoolin, se i ka ikur era! Deri barsaletë është kthyer në spitalin e Lushnjës kjo, se s'ka as alkool. Dëgjo tani çfarë mungon, se dole këtu dhe the që janë të gjitha. Shumë mirë, e unë po t'i elenkoj: paracetamol intravenoz për temperaturë të lartë dhe dhimbje, omeprazol intravenoz, tramadol ampulë. Unë kërkoj ndjesë, sepse nuk jam mjek, por do t'ju kërkoj ndjesë për këtë: diklofenak ampulë, buskopan ampulë, prometazinë ampulë, amiodarone ampulë, Vigona, serumet Ringer, sidomos Vigonat në pediatri, antibiotiku levofloksacin intravenoz, antibiotiku amikacin, antibiotiku ceftriakson intravenoz. Mungojnë.